Good morning, good morning, and happy Thursday, happy just 3 days until 2022. I want today vlog me 29 din, pentru me bodhe sot vlog, që kalë zhe diqka pak, diqka kështët ma thjesht, diqka ndoshta dhe blim diqka sot, por është, halo, është nota, është ora mëngjes herët, edhe të shohim se si do t'ja bëjmë. Shiko, sot është i 29-30 para përfundimit të vitit, ja si është koha kështut, është ngrot, është mirë, por që është e pak si e vranët edhe. Kështu që unë akoma nuk i kam ndesë që të trita, po i ndesë që të trita që të, që të, i ndesëm që të drita edhe po i tro që të gjushtët qështë ma në po më pëlqen qështë kur përbën okej, që kjo po më pëlqen qështë kur përbën këtu vetëm drit kështë të ura është 3:15:23 minuta, jemi këtu, i ndezëm dritat jashtë parësit edhe i kemi ndezë dritat këtu edhe këtu, qëta kurs po mi me ndezë qështë, me ndezë edhe qëta qështë, edhe kështu që isha diri në vetë shërbime, sot kam shku shumë në vetë shërbime edhe mastaj që ka barë ku lukëthi nuk nga të smoj edhe deshta me pliqka për winter, por nuk pliva asgjë. Po du që tu për winter after Christmas dhe New Year këtani, me po për winter për January, por që se nuk e bliva asgjë. Jënë disa me të ziz, me kaprulla dhe me breda kështut, ndoshta bli një euro i 20, 9-30 edhe kështut. Përdoj me të regu diqka, kam ble diqka pak për New Year, po të këqyrim se si është. A nuk po di mirë se qa kam ble kështut, kështu që e kam ble që to u le, edhe kam ble që të mishin të cilët edhe e kanë përdur, ka edhe që ato kastraveca atje që i kanë ble, sot është mish ka pregatit për me bo, edhe kështu që diqka tjetë nuk po di, nuk ka asgjë. Edhe që to pje janë bli, sidomos këtu shvepsat, dy copa janë bli tri ujna tharë, por njëra në kanë qilë, e kanë bli që to që shtu, edhe që to ujna shtu vishnje, edhe drejës, kështu që to janë njëre, saj përket edhe për vitin e ri, akuma tjera nuk kanë bli asë që. Unë para disa dite kanë bli another more one this, for... Shiko, ta shi i kam bërë dy copa. Shiko se i kam bërë dy copa edhe dumi ju kam të qështë. Shiko, one edhe second. Shkova bliva edhe të dytën. Bukur të që të dyja të mira. Shiko se sa interesant, sa bukur mirë po duken. Wow, paramnon me të black edhe taman me black shtu. Shiko, black me black, se sa bukur përin. Fantastike kështët, dhe më thonë këto dyja, tani kur të hekën këto që të gjitha, njëna do të vjen këtu, e tjetra do të vjen këtu, kështët, edhe pastaj ato që janë me për winter, për Mickey Mouse, birthday, edhe kështët me rohë, nuk po di akuma tjetër që tu akuma nuk i kam largu, sot do isha më largu, po si kam largu, edhe që to nuk disha që amin dhe atu, përshkak se që to atash po indizim edhe dritat e bredhit, qështu, okej, ja, kë janë edhe tritan, une, qështut, për mi bu. Okej, bukur shumë. Akuma nuk po ti që si ha me bli, edhe një që si do isha me bli, po nuk e këpash, ma, kjo me vija që i nka këtu, ati ishin me të si të shkruara. Kështu që të shohem se si do t'ja bëjmë, si do t'ja bëjmë, dy qëpa a me bli edhe një. Okej, që ka se sa bukur.
Ja ku është gjenuari 2023, kemi filluar vetëm i bo edhe i këtu është një të hopa vetëm mija të cilët është si orar të cilën kur duhet mi pi një ditë po një ditë jo një ditë. Kështë që e ku është edhe për februari, kështë që gjenuari, februari, vetëm kemi fillu të i bëjmë gjërat për 2023-ën. Kjo pra është edhe tëra, sa i përket edhe ditës e sotit, edhe kjo video pa planifikuar është si 26 edhe i 29, por me dëshirë që të bëj video. Nesër fillojmë të planifikuojmë video planifikuar me 30 edhe 31. Bye bye and see you tomorrow.